Drejtoresha e nismës së të rinjve për të drejtat e njeriut në Beograd, Sofia Todorović, ka thënë se prej deklaratës që ajo ka bërë, që Kosova duhet të ketë ulse në OKB, ka deklaruar se pas kësaj ka marrë kërcënime për jetën në Serbi. Kjo nuk është diçka me të cilën jam mësuar. E di që tingëllon pak brengose për shkak të mënyrës se si unë flas dhe si i kuptoj bashkëpunimin ndaj rajonal, sidomos ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Kjo është diçka që nuk mirëpritet nga publiku serb, kryesisht për shkak të narracionit politik që është mes Kosovës dhe Serbisë. Por unë jam e vetëdijshme se kjo është një përgjegjësi e politikanëve si në Kosovë dhe në Serbi. Prandaj mendoj se kjo është e rrezikshme, sepse në fund pasojat i bartin qytetarët, deklaroi Todorović. Dhe teksa narracioni politik që është ndërtuar në Kosovë dhe Serbi për dialogun nuk është promovimi i paqes për të drejtat e njeriut, por perceptohet si një forum tradhtie nga kushdo që e nënshkruan atë, e pyetur se si ajo e sheh këtë problem, Todorović u shpreh: "Është diçka shumë e rrezikshme. Unë njoh mjaft aktivistë në Serbi dhe Kosovë, të cilët perceptohen si tradhtar, vetëm e vetëm pse mbrojnë të drejtat e njeriut. Pra është akuzë konstante që na bëhet ne që flasim për çështje të ndjeshme. Dhe jemi ne po ata që fajsojmë më së shumti."